Më vjen keq t'ju informoj, zoti Sheaj, që lejen që deputetët të hynë në këtë kuvënd dhe të sillen normalisht, duhet ta kërkoni diku tjetër, jo te kryetarja e kuvëndit Shqipërisë. Ju e dini shumë mirë që lejen nuk e marrin te unë, e marrin diku tjetër. Uroj shumë që deputetët të lejohen të vinë në kuvënd dhe të kryejnë detyrën e tyre me dinjitet. Do ta mbani interpelancën, zoti Sheaj? Zonja kryetare, lejoni deputetët e opozitës të hynë në parlament. Ajde dhe mi bashkë tu nëse keni kurajo. Ajde shkojmë bashkë atje dhe shikojmë se si përfaqësuesit e opozitës se nuk që duan të hynë në... Ju folët. Tani, zoti Sheaj, jemi në pikën e interpelancës. Fillojmë duke respektuar minutazhin e përcaktuar në nenin 96 të rregullores. Zoti Sheaj, ju keni kërkuar këtë interpelancë. Do i lutesha kolegëve tuaj, deputetëve këtu, t'ju lejojnë të merrni fjalën dhe të vini në këtë foltore për të kryer interpelancën me ministren e mjedisit dhe turizmit. Ju lutem, merrni fjalën. Zonja Vokshi, ju lutem, lejojeni zotin Sheaj të vijë në foltore dhe të marë fjalën për të kryer interpelancën e tij. Zoti Sheaj, keni fjalën. 7 minuta.